tregu i pazarun të lagje ime, kam parë së fundmi shumë zonja, se gratë për zakonisht të alë. Normale. Fruta perime. Pa. Tjetë për cigare i bëmbur. Pa. Se bjetë, djetë e mabet. Pa. Kam parë sa gra që ka një aparat në dorë, do marrën sharqi për shumë dhe ngurin ati bip, u kjus hajt pas ka një trapë. Ja. Ja fusin kota? Pa. Për këtë aparatin njëherë nuk kam fare besim. Oj, sepse... Ama se po pozien ata shtëpisë ton merre, merre, merre. Jo, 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 absolutisht jo. Tani, për pjesën e fruta perime, ne dhe operojmë me një plan të monitorimit për fruta perimet për planin e elementeve të pesticideve. Mimi planin, dakord jam unë, po si si da marrë unë? Për aparaturën, aparatura që të pikë së pari që një produkt të analizohet, një aparatur pikë së pari duhet të jetë kalibruar. Unë do ta konsideroja si një lodër që futet dhe ajo s'ka farë ajo... Lodër? Po, lodër sepse masa e... Po shpëndar shumë, e diti? Po, shiko, ajo nuk mund të merret e mirëqënd, sepse... Nuk mund të quajtë aparatur, fruta perimet analizohen të qendra e referencës që është në Institutin e Sigurisë Shëqimore në përmjet një aparaturi që është shumë sofistikuar. Nuk mund të marrësh një ti sepse ajo nuk mund të jep, ajo lëviz, parametrat e asaj, që ta jep tani, sa jep asaj, pastaj është një aparatur që është e kalibruar. Edhe nuk mund të japi atë rezultat që mund të japi që nga një laboratorium, një aparatur që është shumë e sofistikuar, është e kalibruar, është e mirë mbajtur. Ma të nitratit, që shtonë? Po, jo, nuk, unë nuk do t'ja rekomendoj askujt atë aparatur për ta përdorur, jo, se këtu nga që është hapë si mua betë, e kanë, po fillon të amarin gjithë. Për mua, për mua kjo nuk duhet ashtuhet sepse neve, ju thash autoriteti kombëtar i ushqim, këto janë gjëra që i bën konsumatori për veten e vet. Por ne si autoritet, jo, ne si autoritet. Unë për veten time? Jo, unë personalisht nuk e marr dhe nuk e bëj. Edhe një pyetje të fundit. Sot më duhet ikin deri në Vlorë dhe do të kthehem prapë. Po. Çfarë është më thënë ta shtëpisë? Kur të kthehesh rrugës, ta merrsh shalqin lushqen, ato që kthesin në rrugë. Po. Kam sigurinë të ato? Po se kam futë e sera ato të poshtrit? Atëhere. Apo ja. Dalim për sërit e ka jo qatha. Që autoriteti kombëtar i ushqimit ka një plan monitorimi për mbetje të elementve të pesticide në fruta dhe perime. Të kamerat. Dhe ky plan monitorimi është i përcaktuar, bëhet nga Ministria e Bujqësisë, na i delegon autoriteti kombëtar të ushqimit, autoriteti kombëtar i ushqimit u apërcjell drejtorive rajonale për marrjen e mostrave dhe shalqini është një ndër që duhet të marr të miret merret shalqini, pjepri, trangulli, frutat perime, të gjitha çohen pranë laboratorit të pesticideve që është në qendrën e referencës në Institutin e Sigurisë Ushqimore. Çdo fshatar e bën këtë? Analizë, jo, e bën inspektori. Inspektori. Në bazë të planit të monitorimit që ne kemi të përcaktuara mostrat, trupat inspektuese të drejtorisë rajonale të autoritetit kombëtar të ushqimit shkojnë dhe marrin produktin. E morën produktin, e analizuan në momentin që ne, sepse produkti është në ferë. Po. Në momentin që ne e analizojmë dhe e testojmë këtë produkt dhe na del me planin e elementeve të pesticideve mbinor ose me pesticide të palejuara, atëherë neve kemi një bashkëpunim me autoritetin kombëtar të veterinarisë dhe mbrojtjes së bimëve. Dhe trupa inspektuese e autoritetit kombëtar të ushqimit dhe autoritetit kombëtar të veterinarisë dhe mbrojtjes së bimëve shkojnë dhe bëjnë verifikimin dhe shkojnë në aty ku është fermeri. Dhe pyetja është, domethënë si ta kuptojun që hap kraun me makinë, që filan fshatar, filan katonar, që themun, e ka kontrolluar nga inspektori dhe filan jo. Si ta marrësh këtë? Tani kjo është në probabilitet, sepse neve nuk mund të marrim, të shkojmë të marrim kokër për kokër shalqinin dhe ta analizojmë. Pra bëhet me të njohme. Po, jo me të njohme, kjo bëhet janë të përcaktuar fermerët, e marrim, e analizojmë dhe nëse konstatojmë, shkojmë te fermeri, e këshillojmë. Nëse ka përsëritje, ka penalitet e masë administrative sipas legjislacionit në fuqi. E marrësh. E fermerit do preket, e siguri, po ta këshillojmë ne. Gjithalli është, do nësi ta kuptoj unë që ky fermer e ka të kontroluar të gjënë, të kamera punë, asë gjëtë e dhe. Po fermeri për pos, atër të kombëtar të ushqimit, ka edhe strukturat e tjera, ka strukturat e drejtorive rajonale të atër të kombëtar të veterinarisë dhe mbrojtjes së bimëve që vetë dhe monitorojnë. Me të drejt ose pa drejt, vjen edhe në ndërgjegjet. Sigurisht, ndërgjegja operatorëve të biznesit ushqimor për mënyrën se si e ofron produktin te konsumatori është kryesore. Ky është pak problem. Domethënë i bëj thirrje ta mendojnë si për kalamajt e tyre, si për sidoqoftë, domethënë duhet jemi të kujdesshëm. Gjithkë bie me ndërgjegjësimi është kryesorja. Edhe rast pas rasti çfarë do lloj problematike që konsumatori të konstatojë tek operatorët e biznesit ushqimor.
Po, 085-75-75 është numri i jeshil i institucionit. Do më dhënë që unë po e pash atë që... Direkt me njerë. Sekond, po më kalu e i që thotë, a, kulore, o e, që është qënë jemi me petula, që bom petula në plash. Po të gjithë janë në shqipës sa bulant, Aldo. Atë vajin, unë e daloj 3 km largë erën atë vajin. Ky është në gjësimi konsumatorit që mos të blejë ato produkte të cilat nuk janë të kontroluara. Operator, konsumatorit duhet të dërgjësoj që të blejë produkte ushqimore për familjen dhe fëmijët e vetë, tek ata operator biznesi ushqimor të cilët janë të kontroluara nga institucionet shtetërore. E kuptova, e kuptova. Luka, nëse duan, pyetje ka pa fund sa dush të gjana, po... Sigurisht, e fusha është shumë e gjerë dhe... 0800-75... 575 është numri jonë jeshil. Oh, okay. Për post që kemi edhe webin ton të AKU-s, kemi Facebook-un, edhe... Ky numri, numri e këtë duan, qa është pëse thua jeshil, është palek? E, është palek. Ah, në rego, në rego. Pa. Merët në shdo orë dhe thua filan... Po. Dhe plashtë këtu... Për plazhin, për operatorët e shqitësit ambulantë janë është pushteti vendor. S'ke dhe sigurim e ditë që ndodhë. Për pushteti vendor. Vinë këto me gomarë në plazhë që shesin, hajtë e fiqë, hajtë e rrugët që janë këto, pjeshka, mol, nga njerë, harojnë të iqin etiketën. Të më thënë i marin dhe në supermarketë. Po, pikër është pra ndaj thash kudesin. Që që dhe tyre prindërve, i shofin mi, lezhme kalamajt gam-gam, bërtasin. Po që prapë do të mërujt veta, kjo është mërënë. Edhe në momenti që konsumatori konstaton një problematik një operator të biznesit të shqimor, por shumë në një market, dhe shikon që një produkt nuk është ashtu si që aji e kërkon, është ngriri, nuk i përqenë në qasjen e parë, në impaktin e parë që i e produkti për post datës e skadencës që mund të ketë, duhet që të marri e blenë dhe të marri kuponin, të navi kuponin, sepse thot që unë bleva një produkt salam në rrugën në filan dhe fare pa në një supermarket. Ky nuk mund të gjurmohet në këtë dhëlloj forme. Por duhet të mirret kuponi me nift, me emër të operatorit të biznesit të ushqimor dhe emër produkti dhe shkohet në mënyrë të menjëhershme, Aldo, po të menjëhershme, në momenti që vjen alerti, autoriteti kombëtar i ushqimit e përcjell drejtoria e përgjithshme tek drejtoria rajonale për katse ku ka ardhur denoncimi dhe vepron në mënyrë të menjëhershme. Okej, 0800-75-75. E dashur me krahët leta, e di që jeni në qendër të sigurisht shumë cikloneve, mi po duhet të jemi kuptonë edhe njerëzit, dhe ju të përplasit, s'kan ku shkojmë. Faleminderit për jush, ne jemi gjatë gjithë kohës, alert. Me krahët leta. Faleminderit. 0800-75-75, e thamë një herë. Është numri autoritetit kombëtar të ushqimit, ku konsumatorët duhet në çdo moment, 24 orë.